Ju përshëndes të ndërruar televizionistë, kemi mbërritur në këtë edicion informativ të orës 15 me titujt kryesor në fillime më pas për të ndalur në zhvillime të tjera. Ministri i Brendshëm dhe drejtori i Përgjithshëm i Policisë dolën përsëri në lidhje me masat e sigurisë ditën e samitit BE-s në Tiranë. Policia nuk e ndalon protestën e paralajmëruar, por garanton mbarvajtjen e saj jashtë perimetrit të sigurisë. Arsyeja do të fitojë mbi emocionet e kujdo, ka rrumbullakut. Ditën e diel, Partia Demokratike e Berishës do të mbajë primaret për kandidatët zyrtar për 14 maj. Në më e forta pritet gara e Tiranës, ndërsa situatë komplekse është për shkak të përplasjes me armë edhe në Kurbin. Ndonsa fati ka përfunduar, emri i PD-s së Berishës në Malsinë e Madhe mbetet mister. Në një takim me gjimnazistë të Partisë së Lirisë, Ilir Meta foli me shifra për fenomenin e shpopullimit. Ai tha se këtë vit janë ulur në bankat e shkollës më pak se 220.000 nxënës krahasuar me 15 vite më parë, 58.000 më pak se 5 vite më parë dhe 18.000 më pak se një vit më parë. Pa kaluar 24 orë nga vendimi i parë, Bordi i Transparencës ka ndryshuar sërish çmimet e naftës dhe të benzinës. Sipas vendimit, nafta do të shitet me 209 lek litri nga 214 lek që u vendos një ditë më parë. 5 lek më pak, ulje ka pësuar edhe çmimi i benzinës që do të shitet 187 lek litri nga 195 që ishte. Për shkak se ka super prodhim, çmimi i vajit ullirit në të gjithë vendin ka rëndjeshëm. Në çakran të Fierit, 1 kg kushton vetëm 4.000 lek dhe fermerët thonë se kanë mbetur stoke për këtë çmim, nuk mbulojnë as shpenzime. Kreu i Bashkisë së Tiranës Erjon Velia inspektoi së bashku me arkitektin e njohur mes kantierin e punimeve të piramidës. Arkitekti që ka realizuar projektin e transformit piramidës tha se do të jetë aksesueshme për të gjithë. Koloneli Zog është vepra satirike e shkrimtarit bulgar Bojçev, e cila u ngjit në skenën e teatrit Aleksandër Mojsiu në Durrës duke rrëmbyer tuaj trokitjet e publikut.